Ako lidhje gjendje shpirtërore me emocionet. Jo eksaktësisht, sepse veçanta e gjendjeve shpirtërore është se bëhet fjalë për një miks mendimesh dhe emocionesh të fshehura. Emocionet pjesërisht janë të fshehta, sepse ne kemi aftësinë të shtymë në fund të vedijes sonë dhe kalojmë në një hap tjetër, si për shembull një trishtim i lehtë mund të maskohet, ndërsa dëshpërimin është e pamundur të fshihim. Gjendjet shpirtërore janë gjendje mjaft komplekse. Nuk bëhet fjalë thjesht për trishtim apo nervozizëm, por për një ndërhyrje ndjesish. Një shembull i melankolisë për të cilën Victor Hugo thoshte se bëhet fjalë për lumturinë e të qenit të trishtuar apo nostalgjia e cila është një miks i kujtimeve të lumtura dhe i dhimbjes për kohën që ikën. Koncepti gjendjen shpirtërore ka qenë i studiuar nga poet e romancier të shumët. Freudi thoshte, kudo që a i shkonte në territoret e psikologjisë, poetët kishin qenë më siguri para ti atje. Radio Lyro.